Podcasting. Der Golden Flame, ja, die Seite du Parkraki. Und der Lukas Bon. Metaxi goma, rani bicicle, de rugma. Një tjetër qytet, portën trokas. Kur ti nuk e pret. Mi mbrëma miqë të Vision Plus. 3.23 ka arru sonë të një qytet, ku të 4 stinët janë të bukra. Në veç anë të stina e dimrit është e mrekullushme. Dhe është e mrekullushme sepse ofron një panoram magjike. Sa për kruzitet, është një qytet në të cilin, një nga pinjollet e familjes Kennedy, në vitin 1925, Phineas Kennedy, ka bler një shtëpi për ta përdorë për shkollë. Shtëpia e cila ekziston akoma, por me destinacion publik të ndryshëm, është kryer në ambulancë. Ka një festë në këtë qytet e cila përkon me sezonin turistik. Është një festë që pëlqen veçanërisht. Është festa e lakrorit. Unë besoj që ju e merrni me mend se për cilin qytet bëhet fjalë. Në rast se jo, do t'ju jap edhe një shans të fundit. Bëhet fjalë për qytetin e shquajtur, qytetin e Serenadave. Atë? Bëhet fjalë për qytetin e Korçës. Siç e dini, ne jemi këtu për testuar mikpritjen e koçarëve, për ta evidentuar më mirë të koja dhe si zakonisht së bashku me mua në këtë aventurë është Orgesi, tekniku i zërit dhe Ariani, kameramanim. Jemi në mes dimrit, bën jashtëzakonisht ftohtë. Sonte është minus 13 gradë, minus 13 gradë. Dhe e kuptoni jemi shumë të lodhë nga ftimi, shumë të lodhë nga ftimi. Dhe e vetëm gjë që duam është një darkë e mirë. Edhe një stret për kaluar natë. Asgjë tjetër. S'po në ndaloj. Demonstrim Korçare. Korçare. Mi mbroma. Ne jemi nga emisioni 3.23. Dhe jemi në Korç për të evidentuar mikpritjen e korçarëve. Pra jemi unë, kameramani im edhe operator i zërit. Mirë se vini në Korç njëri. Jeni mësuar ju me këtë lloj temperaturët ka shturët? S'na bënd të shtypjë, nga Korça në esë nuk nga bënd, me qica ka qenë shumë ftohtë. Shumë ftohtë? Ja, zakoni ftohtë. Do më dhe ka vite që s'është bërë kjo e ftohtë. Pak të nënë baj mend, këtu e 15 vitë nuk është bërë kjo ngritës. Ka jetë natë e Korça? Po që kur ka i kur skena e nuk kam me. Skena, do në kur thoni skena? Skena Park, Endri dhe Stefi. Për një strek ka ardhur në Korçë! Ju mbrëma, korçari jeni? Pej Korçë? Pej Korçë jemi. E, si me ndoni ju? A janë korçarët mikë pritës? Jo, në sesion. Si jeni? Me ide. Si kaloni? Me ide. Nuk jeni ftohtë, ka zhvonë në... Sot është më ndryshe. Është më ndryshe, më butë sot. Ishtë ka qënë ftohtë. Dje ka qënë ftohtë. E par dje. Si me ndoni ju vajza janë? Korçarët? Bujarë, mikpritës.
kanë qenë kur dëmë tani, kanë ndryshuar kohë, asë më përpara kanë qenë, dëmë në korqarë, dëmë në që kanë qenë purët. Ju e një korqarë dhe? Korqarë. Janë një kërës korqarë? Një kërës jam, në më thënë në korqarë jemi vetë, dhe logikës jemi një kërës. Ju e vetë, jeni një kërës? Pa. Qofse ne do thoshim që ne të tre që vim nga emisioni 3x3, kërkojmë stre, sepse shumë vonë me mbetëm jashtë. Juve naftoni? Po, me pa tjetër, të urdhroni. Të urdhroni? Po. Po do na darkoni, edhe do na strehoni, po, normale. Po, normale, me gjitha. Ti që nga ju dhvarë. Ja një korçare e bukur dhe bujare. Ka ngrirë gjithçka, si që shikoni, dhe dhe shpesojmë dhe i lutemi Zotit që dera e parë që do të rëtasim në hapër. Vinë në të drokas të këty, të kërkoj të flej, një biset të dhjë parë. Mbroma, mbroma. Si jeni mirë, si ka doni. Ne jemi nga televizioni Vision Plus, nga emisioni 3x3. Mbroma, da që se si jam edhe ashtu, sa i ngritur nga gjokë. Kjo është, pikërisht kjo është esenca. Po qarë kje, mos më shumë. Neve vim pa pritur të testojmë një këpritje në korçarëve. Pa pritur. Ajo është. Unë dhe vetë farë, hajde. Ska më zgruan asë, hajde ja shikoni. Po kjo është bukurie. O, unë nuk mund të prish do të vetë. Okej, nuk ka vëtë. Shko, janë dy gra shumë të mirat. Unë jam vetë farë, jam mashtë. Ku janë ato gace, gana, për kjo më shumë të provat. Po të tjetë. Mirëmbrëma, zonjë. Mirëmbrëma. Ne dhe jemi nga televizioni Vision Plus, nga emisioni 3x3. Ne jemi në Korç për të evidentuar mikritin e korçarëve. Ta testojmë, se jo gjithmonë funksionon. Mirë, shkoni andej dhe tjera. Ne ta evidentojmë, shumë falenderit. Shumë falenderit. Ne të dyja kemi një diferent në korça moshe. Kjo është 10 vjetë me vogën nga unë. E komandon, do me thënë? Do me thënë, jo komandon. Do me thënë, unë jam 87, kjo është 77. Plaka. Shiko, jo nuk duke një për 87. Që si jesë murë, pa më mirë është. Pa më mirë, ha? Shiko, tani, se korçarët janë pak që flie, ha? Apo si janë? E po, është e panartuar. Gjë e madhe. Dashuri ka berë. Aaaa, ta që nga putë në kalëve të më të nga të ruarë. Përse është martuar, këshu që është në regullë. Edhe ka qënë gjithmonë në regullë. Për i lukë dhe shumë dhe bravo që... Kurse kam 3 vjetë e 3 vjetë që kam dhekur. Po, unë kisha një burë që se kishë njerë i rëtë. Po, Juves, qëfar ju kam betur nga kjo korqa e bukur, e cila nuk është më ajo korqa që ka qënë? Që është prishur. Jo është prishur, se ta që është regulluar. Korqa, unë e kam përjetuar edhe në kohën e Dogut dhe në kohën e Italisë. Dhe në kohën e Italisë ka qenë gërda kështu, mirë, bukur. Po juve merëni nga pak me politike, ndisht një shtybin? E po ndiqnim, po të ashtë që kuna ka një kur fëmijit. E vërteta është që ndiqnim, po këtë kunatën e kam shumë të apostianuar në bas novellave. Dhe nga njëra takohemi, se unë duha të digjojnë në një lajmë, kurse kjo nuk e leno një novelli që e ka interesante. Po mirë, kësh ju dërgojë këtu? Jo, me nuk i dërgojë, vajtë. Po, kokë nuk kamar. Prokjute dhe Mariana, dëgjotashi. Në Mariana, Mariana s'ka qenë, ishte gjerë, qita shkoni këtu më lartë, se janë dy zonja, edhe këta e... Asa e zgjuar. Bëni një gëzuar që me mua. A, gëzuar. Edhe unë dhe bëj foto. A, gëzuar, gëzuar, e ka lëmë që mirë në korqë. E lëmë, ropshi, jeni shumë të mira, jeni jasë e kondishtë mirë. A, unë dhe të bëj një foto. E përshë të mjë se valoni punë, pas taj kur shkoni. Gëzuar dhe ju. Shiko ta. Si kësi jenoja. Shiko sa të bukra jeni. Se, të një, asë një se përqen bedhe. Po, mua më përqeni. Mua më përqeni, sa të bukra jeni. Edhe bëni kotë, se keni që... O, në plakëm të plakëm e miskërë, në me gusë. Sa qef keni ju që... Ju thonë, asë jam gjë që ti o thotë që ti unë të dhe sa të mirë. Po, ju si jam e mirë, si jam e mirë, që ta thëmë dhe jërë në sajë. Jo, atë të tema, atë të këto njerë jetë i vetën. Asë një nuk e përqe vedër, asë u se përqe vedër. Shë sa të mirë a jeni, me vërtet tani. Shiko. A, Zani, që ke darë të bukë. Shumë mirë këtë dhe të hajtë. Ja këtë foto, ja saj bukur në kjo zhani këtu që përnë. Shikoj zhanin pak. Të vish njerën dhe behartë me shikosh lule sa të bukur e kam bëbori. Atere mund të të bëj një lakron me pejtë, me dy pejtë në saqë.
Vërtet? Po, po. Vërtet? Po, vërtet. Po, shkëse vi unë... Po, vjen ti se aq me të ke. Po, aq me të ke. Më pëlqen, më pëlqen, zonjëve, unë më pëlqen. Ja, ja, mas. Mi bëva na falli. Jemi nga Vision Plusi, nga emisioni 3x23. Dhe duam testoj mikpritjen e korçarëve. Do deshëm sikur një çaj, sepse jemi ngrim fare. Urdhroni brenda. Shumë faleminderit. Si hapet dera? Ktu? Na fali zonë se. Ju nxorëm jashtë në gjithë këtë merë. Urdhroni. Shumë faleminderit. Urdhroni, si shpituar? Faleminderit. Si do korça me të ftohtën? Korça shumë bukur, korça është e bukur në të gjitha situatat, të gjitha stilet. Po edhe me ftohtin e vet është një armë ftohtë, shumë nuk e përballojmë dot këtë ftohtë kaq të madhe sa ka të mirë. Keni pas probleme me këto instalacionet? Jo, jo. Po juve si jetoni? Vetëm jeni? Vetëm jetoni këtu? Jo, unë jam me burrin. Me djalin, nusen dhe fëmijët. Një vajzë kam studente në Paris studion. Çfarë? Administrim ekonomi sociale. Çuni kam mbaruar deri në Hollandë, me gjithë nusen, me punë këtu. Si ja punon bashki, djali është në fondacionin e USAID, tashmë koordinatori USAID-it për kohën. Dhe unë tashi kam dalë nga puna, kam punuar, ekonomiste kam. Në shumë arë, si dollet nga puna që? Dole e lash punën tani se por i fëmijet. Po mbaj fëmijet. Kam dhe i bebë të vogër, fare. Ne kemi fatin, fatin, kjo është e rallë, do më që të asistoj. Do me një mikpritës kaq të vogër, është mikpritës i mëj vogër, besoj që në ndodhin. Tre muaj. Bravo! Ndo në aventura. Sa e një gjëndi ju të në e ofroni atë bujerin korçare, një pritin korçare? Ma ja, e tregon për të koha, me të ftohtë. Me të ftohtë, a? Kjo është e bukur. Jo, jo, për korçare dalojmë të mikë të kjo. Mirë broma, mirë broma. Si jeni? Ne jemi nga emisioni 3x23. Jemi në Korçë për të evitentuar mikë pritën e korçarë. Bujar i në korçarë. Janë korçarët bujar e mikë pritës? Ja. Rëdita po? Ja. Ja. Si do ma përtitoni ty këto? Do të vishë në shpitash. Mos ju trazuam pak. Jo, s'ka problem, me fëmi këtu. Po këtu në stakë kush është shumë? Eshtë në mesa ime. Në mesa ti. Në shikonë e ndërë? Po, po, ja. Amine Vila. Amine Vila, që qënge e bukur ti. Po ule pak kokën, qënge ti qënge ju në farë, Amine Vila. Po këta dy roqa poqat, që janë? Fëmijët e saj. Ua, po ti duke si top modele me. Po të binë na të trokas të këtë, të kërkoj të flej, një biset të dy pak raki. Ende nuk të zvonë. Një si vjetë, një si vjetë. Edhe është, ishte rasti parë në korë që neve, të parë, dhënë, ata që kontaktuam direkt, në shëshuruan, në shpi, nga rruga në shpi. Edhe për ne është kënajsi, do në që kemi. Do shë apëllu ishte befasi, ishte më desi gjithme, po kjo është... Ishte befasi, ishte një surprizë, jo vetëm për ne, po edhe për ne në rëgjushin që i gjithëm në shpi. Kërçarët janë shumë një koqirë më duke, ta?
Janë sepse një koqirë të bënë dimri. Ko si sto kë një koqirë lëpur koqarë? Sepse njëriu... Kjo është të cekë... është dimri që të mbledhë, në kuptimin që njëriu do të punoj për shumë gjatë gjithë vejrës. Flas për atëherë, domethënë sepse tani ne punojmë në banka, punojmë në zyra dhe se kemi dallimin e verës dhe dimrit. Me po më përpara njerëzit do të punonin gjatë gjithë beharit dhe në dimër duhet të kishin mbledhur zaren domethënë për drutë, sepse nuk do kishte punë, por njerëzit do të ishin mbledhur brenda dhe do të rinin dhe do të konsumonin atë që kishin mbledhur. Po si nuk na qëlloi, si nuk na qëlloi i familjet na bënde ca petka. Po të përjo një tani me... Ja ruat varë sa bjetë petka, se petka ti ka qefe me tjani. Me ajë shabë. Ja fut kokë, ha? Petka. Ja dhe petka të mi... Gjithë mjërë, e miru pashë. Miru pashë, e shumë, e rofë. Gjithë mjërë. Pacim. Mëngjes. Mirë. Mëngjes. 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 Na këto janë këngë? Mirë mëngjes, Korça! Jemi ne 33, jemi emisioniri 33. Së të mora vesh. Ne jemi këtu nga një emision që quhet 33 dhe duam testojmë mikpritjen korçare. Për si të më urdhroni, që të më... Që mund të jetë vetë. Po. Bërë për momentin e shumë grehi tani. I ku sot. Punon atje. Bazë ditë jojo. Ne jemi pensionistë. Si përbëllon një jetën? Pension. Për një pensionist të në Korçë është interesante? Ne 260 marim të dy më burë, po buri ka punuar shumë. Ka qenë shofer me maune, ka punuar në në jetën në 87 në të gaboj me autobus, pas të nga në vjeta, gjë në 94, ka punuar Bulgarinë. Pastaj 11 vjet ka punuar me maune Greqinë. A, du, ka akumuluar do më thë? Po. Që ju nuk jeni nga ta pensionistët? Jo, nuk jemi nga ta pensionistët që të buajmë. Jemi... Disi më ndryshe, e kemi kryuar jetën që... Për këtë kotë jemi edhe më të qetë. Më të rezonë, falem dirit. Gjithë mirat. Më pafshim gjithë mirat. Faleminderit. Shëndet. Mirëdita, zërë. Mirëdita. Zërë. Ne jemi tre për një stre. Urdra? Jemi tre për një stre. Jam unë, në operatorin tim Arjani, dhe operatorin e zërë. Dhe jemi këtu për testuar mikpritjen korçare. Mi pritin, të urzëroni! Mi pritin, bravo, falë të urzëroni, brejda! Po ju me se jeni marë? Unë kam punuar në trikotaj. Trikotaj, aha. Buri ka punuar në park. Në marinist. Ju e në korçare këtu, a? Tani këtu ju banoni në shpinë e prinderve, apo? Po, buri ka prindrit ata dhe shpinë. Ishin 4 lezër ta, 3 ike në metëm këtu. I përshpit janë 500 vitë. Ju keni lindur këtu? Jo, unë kam lindur në fshatë. Në fshatë, në cilë fshatë? Në komunë me Pojanit, kërë Shpanjë, thonë fshatë i tim. Shumë afer eshte, e martuar këtu. Po si ju martove, ku i gjithë e burën që u gjithë të distancë? E Besëri. Besëri, aha. I thonë 53 vitë për falë, më bjesë. Falim të rritë. Ajë, gëzuar.
Gëzuar, shëndet e një vit mbarë për të gjithë juaj. Po ka një... Korçarët e në punëtorë të fortë. Korçarët... Në më gjesë, zonë. Në më gjesë. Në më gjesë. Flisni Shqipë? Jo, jemi italian. Italiane? Po. Ne jemi nga 3 për 23. Po, por këtu jemi të gjithë në italian. Ne tonë testojmë mikë pritjen. Edhe italianë që janë për korçarë. Nuk flasë. Do you speak English? Ja. Can you do it in English? It's better if you maybe talk with the owner. Yeah, but of the house. Nobody's there. Oh, just me here? Okay, can you wait me 5 minutes? Yeah. Okay. Sa kohë keni ju që keni ardhur këtu? Një vit kam këtu në Korçë. Një vit? Po. Edhe për një vit ju flisni shqip, shumë mirë. Ashtu kështu. Ashtu kështu. Po pse keni ardhur? Jam mësuese, jap mësim italisht. Mësim italisht, aha. Po. Për qenë jeta? Po, më pëlqen shumë Korça. Kam qenë edhe në Tiranë. Aha. Po, tu është më mirë. Po marrdhënet midis një vajze italiane dhe një korçari, si janë? Jo. Jo? S'ka mundësi, besoj unë. Pse? Because still there are some mentality differences. Lërë mua ta bëjë unë kafën. E bëjë unë kafën. Okay. I can make it for you. No, I want it's to do it. It's my pleasure, please. No, I want to do it for you. Yeah? Because I want to show you that I can do how much we are. Sepse unë dua të tregoj që ne shqiptar e bëjmë një kafe, nuk kemi të kashu. And so, Sheqer? Po, më vjen shumë mirë, ke avancuar një zakonisht shumë gjë, duhet të kesh shumë talent. Po, tani po studioj, kam një mësuese. Si duket gjuha shqiptare? Shumë vështirë. Është e vështirë? Shumë vështirë. Po ajo duket si në fakt ka baza latine, duket duhet të ishte pak më thjesht për ju, por ne italisht është shumë e thjeshtë. Për të shqiptuar, ju shqiptare jeni mirë me gjuhë, pse shqipe shumë vështirë. That's why you are good with foreign languages. Yeah. Because Albanian is very difficult. Most of all for the pronunciation. Për të shqiptuar. Për ta shqiptuar, po, është e vështirë. Po ti po flet jashtëzakonisht bukur, në fakt. Shumë bukur flet. Po kam dëgjuar kështu. Në Tiranë s'kam asgjë fare. Ja dhe një italiane që përgatit kafe turke për një shqiptar. Që besoj që pikërisht kjo është një element atraktiv për meshin shqiptar, di, ha? Sepse dashuria kalon nga stomaku, thonë. E ke kuptuar këtë? Po, patjetër. Gli uomini si prendono per la gola, si dice in italiano. È stato un piacere. Come si dice in italiano, give me a big kiss. Dammi un bacio. Dammi un bacino. Un bacione. Un bacione. Un bacione. Tu prendi. Io. Buona fortuna. U trovët nga lartë që fatë, që është këtë budalaj që për zhjurë, ba? Jo, mos u bërë njeri budalaj, për mjani. Na të rego sa mjë këpice je. Urdhra! Hajde, urdhra një brënda. Nga, ndre për të... Po të ishe që të urdhra, haj pini nga i godë rakit. Për zotin të jose me gjithë zemë, urdhra një. Po një të shpejt, ama. Hajt, lika! Me shqecinë feje. Po këto si ato rifugjët e Enverozës? Ato ku fshieshim kur bëja alarm. E pa shuar. Ua. Urdhroni. Pasi që më ne mbar. Në gjithë. E hyni atje më. Hajde në dhema, hajde. Ma hajde kur ju se myni mos keni ndrojtje. Kur bëhet gëzuar, shikojmë. Hajde për të nejta, hajde. Shikojmë në sy se kështu është. Ja të shikon dat ka në sy. Hajde gëzuar. Hajde për të kjo nëna, ne. Shumë faleminderit. Ha du për të nëna. E të rimate në nëse. E të rimate në nëse. Qua, ju pafshim edhe shëndet. Rosh të për të në nga, rosh. Gjithë të mirë. Faleminderit. Gjithë të mirë, a zotit i ruaj, e të ndimoj.
Do si vim nebe. E shiko si vim. Do bëjmë kështu si do bëjmë. Gëzuar. Gëzuar, edhe kështu si misia. Hajde. Kjo. Gëzuar. Shumë faleminderit. Me taksi, goma, van, bicikle dhe rrugën ma Në tjetër qytet, portën trokas Ku ti nuk e pret Kur qa shumë e pizë, dur në hapurë Mirëmbrëma. A ju jeni zonja që pash tani në farmaci? Po, dhe ju kush jeni? A këtu ju banoni këtu gjithashtu? Po, banojmë këtu. Ne në fakt jemi nga Vision Plusi dhe jemi Hajde Brenda, sa është dhe viti. Shumë faleminderit. Ne jemi nga emisioni 3x3. Po. Jam me operatorin e kamerës Arianin dhe me operatorin e Zërit Orgesin. Okay. Edhe kemi ardhur duam të testojmë mikrofonin e korçarëve. Mirëmbrëma. Hë? Faleminderit. Isë gjeta. Gëzuar. Gëzuar. Gjithë mirë dhe mirësort. Gëzuar. Mirë gjeta. Mund të mbahet. Shëndet. Në Vendi Korçës ka mundësira, ka një pallat kulture shumë të mirë. Ka një teatër Andon Zakoçajupi. Mungon pak dashamirësia e njerëzve. Ka një politikë të keqe nga pushteti lokal. Po stimulojnë artistët e huaj që vinë nga jashtë, domethënë, jo artistët Jo korçarët, do me thënë, si qëtar duhet themë, stimulojnë tirasit, vinë këtu marin shumë amaramense, stimulojnë këngëtarët që vinë për mitingjet e partive dhe marin nga 3 milion lek, kurse artistët korçarët, që kanë potenciale shumë të mëdha, sepse ne i kemi miqë dhe shokë, në bëllëdëris, janë lëmë baksin e ije. Juve omët para disa ditësh ishte Kori Lira në koncert, Ajo ishte një shfaqje, vazhdojnë Kori Lira, vazhdojnë traditën, dhe kjo ishte një gjë shumë e mirë që u rikthye në skenën, Me këngët korçare, me këngët e serenatave dhe disa këngë të muzikës së lehtë dhe rumune dhe evropiane, ishte një koncert shumë breslenës dhe i paharrueshëm. Po të marrim ne kitarën, ti do ta heqësh atë të këngëtarit. Mos më marr kitarën, kam makinë kitarën edhe ta sjell këtu. Kitare dashur. Kur dilnim të dy serenatë. Sa pas na vinte mandolina Këndonim të tre por si bilbira Dhe vajza dritare ti apnin nga darë Dëgjonim kitarë dhe mandolina Sa dritaren hape për mua Një fjallë të thosh ati deshen Në gjunja ti binje atere Dhe vajza dritare ti amin nga dal Dë gjoh
Mirëse u gjetëm, suksese, faleminderit shumë Erofshi. Unë kam zakon që kur bën gëzuar shoh në sy. Që patjetër duhet. Po ti je. Tok tok tok. Po duhet parë gota. Cheers. Mama, okay. Ese tash. Gëzuar. Shumë faleminderit. Dantori mi ha. Mirëpafshim. Mirëpafshim. Çu, sa i kam qef sepse dukeni sikur e keni rrokullues nga i gotë, nga që vështot. Po, shuaj pit me nga i gotë dhe... Edhe shkon shtatë. Ba, shuaj të... Tani, sa ka shuar dherë tani? Tashi? Në e katra. Në e katra. Në e katra? Po. Ku të shkoj e pesta? E pesta, ja të birë dhe njërë të borë, mirë. Ora, ju më duhet se fute një shpi, u rafin gratë. Kus? U rafin gratë. Jo, ma jo, se si jemi pa ta që nga rafin gratë. Nemi beqarë. Si jemi pa ta, me ju. Jo, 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 se ta shi sa pim gjysë më kile konjak. Ja, ta shi zaj. Tani, ti tani dhe rëgulli sa dy gota rakit. Jo, jo, gjysë më piva, gjysë më kile konjak. Edhe nuk jemi pa ata që nga rafin gratë. Janë të tira ta që i rafin gratë. Oh! Shpeto se vdijon, ojde shpeto hape deron. Mi brova? Na fani. Urrosh. Na fani. Jemi nga Vision Plusi edhe jemi nga emisioni 3.23. Në fakt jemi këtu për testuar edhe për të evidentuar mikpritin e përsharëve. Në fakt është qikë bërnë. Edhe për mua do t'i ishe pa mundur me një vjerë. Nesër ngrijem shumë erët për shkuar në punë edhe... Po, po. Okej. Okay. Më vjen keqë me një vjerë që basë se realizojmë do të për. Okej, njerë tjera. Mbase do të arim. Gjithë mirat. Faleminderit. Kalofshi mirë, natën. Gjithë mirat, natën e mirë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Jemi nga Vision Plus, jemi nga emisioni 3x23. Jemi nga autorit. Duam të testojmë mikpritjen e korçarëve. Faleminderit dhe shtot jemi grinsë. Okej, faleminderit. Faleminderit. Në këtë të ftohtë minus 22 gradë, me gjithë të vilë, nuk patëm mundësi asnjë çaj. Ja, ju do na ftoni shpirtin? Pse jo, pse jo. Po ajdi që tani në një familje rrobat dhe të shikosh si do të presi. Patroni. Shpirtrava shumë, më shumë. Si jeni? Kolopuça. Kjo është familje madhe. Si jeni? Si jeni? Si pustik, do më thënë abetarje. Uh-huh. Amari e Jone. Amari të Shibaci e Gjusë Rome, më shetë. Uh-huh. Këtu në Korçë, ka një komunitet Rome? Po. Në fakt, cili është status i këti komuniteti? Si ndjet një Rome korçar? Një Rome korçar është rritur... Duat më thosh vërtetën. Po, vjen kesh, lutem. Një Rom kërçar ka marrë traditat e kërçarve. Mm-hmm. Dhe këshu... Cilet janë traditat e kërçarve? Këshu që ne jemi mirë njohës për kulturën, mm-hmm. sepse kemi fituar nga majoranta, traditën, kulturën e tyre, dhe ne e trashigojmë dhe tek njerëzit tanë. Po, kam përshënjë që Romët vetë janë mikpritës, janë popullë unë në vizionin tim i shoh si nomad. Kan shumë udhëtuar, janë është një komunitet i madh në fakt komuniteti Rom. Po, këtu në Korçë janë të paktën 600 familje Rome. 600 familje Rome. Po. Sa fëmijë keni? Un kam 4 fëmijë. Kam 3 vajza, një djalë. Domethënë këtu jeni? Kam dhe një mbes. Mhm. Mbes, je gjysh domethënë, gjysh. I shofi foto atje, më duket si këta burrat e pavarësisë. Ai është gjyshi i tij, Shazimandos tuaj, i njohur brenda dhe jashtë vendit, i martuar me dy gra, ka 14 fëmijë. Ishte legale kjo martesa me dy gra? Kështu martoheshin në Rom. Të dyja gratë paralel?
Po. Ka 14 fëmijë. Është një fis vërtet i madh. Një fis në vetvete. Po. Po. Është një fis i madh dhe i dëgjuar. Po mirë, po është magjike të kesh mundësi të martohesh me dy gra e me tre. Tani më them vërtetën. Apo jo. Ore mirë është, po në këtë kohë në pamundësi kanë qenë kohë të tjera të dhe atë më ta bën ato burra që vërtet që ishin burra që ishin të zot të mbanin 2 3 4. Mhm. Tash nuk mban dot një. Tani të mban gruaja. Të mban gruaja. Tani duhet të kesh nuk mban dot një. Duhet të kesh 2 3 gra të mban mirë. O, me fjalë mban sy të tjera. Me fjalë mban. Po. Më fol çik në gjuhën romishtë mua. 40 shkronja. Ne e përgatitur. Jan 4400 fjalë romisht. Do të thënë është një fjalor dhe një gjuhë e pasur. Po, më fol romisht. Çfarë të them romisht? Ja. Fillo, fol vetëm romisht. Ato që do më thonë shqip. Po. Qira me ndjela. Tu mishtallan amareç bare çereste. Mhm. Po ju them ju mirë se më keni ardhur në shtëpi. Ha, vazhdo se tingëllon shumë bukur. Ju falenderoj. Palikerava të menë, ka alen mire familjate. Të venë sa ste, bakhtale, sariti li familja. Tjetë e fort, e më shëndeshme, gjithë familja jote. Nga familja Gosturi, ka diçka për ju. Një shishever të apish me miqë dhe me shokte të. Shumë falende, rosh, rosh. Juroj sukses e misionit, kalofshit, sa më mirë, shumë falende, sa më shumë je gjatësi, dhe mbarsi, nga do që të shkosh. Shumë faleminderit. Se desh mora dhe kohën. Ta kemi falur, ta mora dhe kohën. Hajde, të parcijë. Parcijë. Edhe nësë në ngërët gjithitë, të japëm një duar qokit të emisioni tuaj. A, shumë faleminderit. Gjithë mirë dhe kërë, ha? Marë. Kus në hapëm derën. Ne jemi nga Vizion Plus, jemi nga emisioni 3x23. Më falë, më shumë! Êshtë qenë zë vëzekë. Po. Edhe, në fakt, jemi në Korç për të evidentuar mikpritjen korçare. Tani është ora 11 e natës, kemi kaluar një ditë loshme në rrgicat e Korçës, edhe ajo që kërkojmë në fakt është një stre. Shumë falim. Kjo është piktore vajzës. Po? A, punon vajzë e është piktore? Po, e të ka pekinë brenda. Nuk është piktore, po është një shkollë, ka bërë vjetë edhe një ekspozitë në Tiranë. Ajo është me aftësit kuvizuar, a kështu edhe me të punë. Hajde, një urdhëm. Hajde, urdhëm. Kjo është gruaja? Kjo është gruaja? E ke qame lotë, e ke për shumë bukur. Ka dhe atë, ka dhe këtë këtu. E kuptova, sa e pas. Shumë bukur. Me qa përë, me akrilik? Me bërra dhjami. Me bërra dhjami. Po këshu në letër, e? Me të nëzitë. Shumë të bukur. Ka një stil këshu me... Po të pëse nuk po shumë? Sa ki? Ka, ka shumë. Është babaj tim në rolin e Arpagonit. Është një piktur e Gurimadit. Se është në themelusit e teatrit. Edhe është qërë 29 në kjo? 29. Dhimitër Trajqe. Dhimitër të shumë interesant. A i mazlemin atë, mazlem që kemi e i që i thot në tetin bronë të veqë. A i vishtë. A i vishtë. Hajde urdoni, ullëmi. Faleminderit. Unë kam qenë këtu në televizion e Korçës kam punuar. Pa. Që atërë.
Pastaj jam marrë jo me filma jo me teatër. Kemi lojtur të dy në dimri i fundit. Në dimri i fundit. Po. Margarita Xhepanishte. Interesante kjo. Kjo ishte një nga ato tre vajzat që vinë në shpella me bulkun, mund da bulkun, me përvijin që kalonin kështu. Unë isha i Gjermani ndyrë që nëmëroj një gratë. Shiko, shiko, po përndaj, fa, ku e kam parë që si fizionin një një orë? 21, 23, me gulljemi. Ue, dhe... Edhe i kam nëmëruar kërë qarqe, 21, 22, 23. Nuk jeni ndryshuar shumë, shumë, e? Jo, kështu, fizionin një. Jeni shumë identifiku shumë atë. Bilem kam dhe rol tjetër që kam më të... Përballim. Më të parë. Përballimi jam, më dhe atje në... Kryetare kooperativës parë zonës në Sherë atje. Pas gjurmëve. Po jam Plaçka Gjiu në pas gjurmëve. Me Mustafa Rajnë, me... Po pas ke eksperiencë në papa, me... Duhet të ethim centralin në erë, që me në zonë, arrestua një fytyre qëtë, po një fytyre në dyre. Një nga... Mikë kësa shpije ka qënë dhe Lazi, Lazi Sarve. Që... Unë e kam patur mikë, e kam patur shopë. Kam respekt, mbaj respektin për te, jam përfolur me te, jam zen me te, tri erës kam folur me gojë, pas te kam vajtur unë i kam folur. I thash njerë, kisha një 30 gravata, i thash të t'jap, qërë gravat, më thonë, qërë gravat. To t'as gjithë është ti, i thash unë. Unë mund t'jap 30, se s'kishin që më duesh. Edhe erdi këtu, e arishtova këtu, të të rrën, këtu i ka t'i fanë. I thash unë t'ashi, s'gjithë e merë. Veshe kondresh, kjo s'ben, orqitë. Kjo s'ben, mbetën një 10, të 10 janë shumë të mirë, atho. Një të marrë që të shumë, një. O që dhe një 3, mbetën një 5, po këtot 5, atho, e li, thot. Një, zgjith një dhe mere. O që dhe 2, mbetën 3. Po të 3, atho. Një, unë, kastile, bëhe, kastile, se mund jetë. E, tha, mbetën 2, tha, e ja këte të marrë. Ati që i kisha vësyre në unik, të da mbanja, ato e mori. Ta këzoshin, ta shumë i mora këta joshja, se posë të peshte prapë në të tjera. Ajo që kërkojmë tani, pa Doreza është një stre për të kaluar natën. Asë gjë më shumë se kaqë. Jemi të ngrënë, jemi të gjitha na në plëtsuar. Dhe ajo që na mbetet në këto orë, është naturisht stre. Këtu më zutë pa ngushtë. Se dhe unë nuk kam vend. Këtu. Në gjitha të, kemi një shpinë gjitur, që na e kanë lënë në... Kanë shkuar në Amerikë, ato na e kanë lënë qëllë si neve. Mirë mbrema, vilke ti e, që kemi yllja. Sini me fëmijit mirë, gjithë mirë. Të mora për një kërkes të vogël. Në regu. Po vinë na, të trokaste këty, të kërkoj të flej, një biset të dy pa kraki, ende nuk është bon. Atër e shpia është tuaja, gjemë nesër më gjesë. Pa besu shme. Një tjetër qytet, portën trokas, ku ti nuk e pret. Na të mirë. Mëngjes. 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 Bye bye. Ju pëlqen jeta në Korçë? Llafeki. Llafeki, ku ka vend të të bijë se Korça? Vendet të mirë, më të bukur, njerëz të mirë. Njeri u me që t'jesur që ka, njeri u me që t'jesur që ka, njeri u me që t'jesur që ka, njeri u me që t'jesur që ka,
Në kohë që kushtë që? Në kohë që kohë. Që se, veç i bajam pa në që se këtë gjipa. Veç i bajam ka? Ve. Ndo se s'duhet t'ka se t'ta marrë mundë. Shmimi që kryetari mendon që qyteti ti meriton të marrë. Nuk është e rëndësishme çmimi që marrim, se sa është e rëndësishme që një media, si televizioni juaj i nderuar, gjen vend dhe hapësirë ti kushtojë vlerave tona. Unë shpresoj që njerëzit që kanë takuar familjen Korçari, që kanë vizituar këto ditë që kanë qenë këtu, kanë mundur t'ia ngrohin sado pak. Atëherë, padyshim që e meritoni çmimin. Faleminderit. Qëse ta gëzoni edhe me urimet për të vazhduar më tej, për ta çuar më tej atëra këtë. Faleminderit. Do mundet ta varni diku në ambientet e bashkisë kjo. Patjetër, me shumë kënaqësi. Për ne është një vlerësi më të parë për qytetarinë e Korçës, për familjet korçare. Dhe jo thjesht një vlerësi, por besoj që misione të tilla, vlerësime të tilla na nxisin edhe një herë për të rikthyer vlera më të mira të traditës e për të zhvilluar ato më tej. Faleminderit edhe për ne. Ne si gjithashtu që kemi mundësinë të dhurojmë këto lloj knejsish të paktën. Shumë faleminderit. Gjithmirë, faleminderit. Urim suksese, urime. Miropafshim. Të dashur miq të Vizion Plus, siç e patë vetë këtu mbaron aventura e 3-5 në qytetin e Korçës. Atëherë, miropafshim në qytet tjetër me më pak ngrica dhe më pak to. Kaste këty të kërkoj të flej një biset të dy pa kraki ende nuk është bon me taksi goma vra një bicikle dhe rrugën mar një tjetër qytet por të në trokas kur ti nuk e prej